sure. Normale. Për mua janë normale lidhje me vjet. Jam shumë normale. Dhe jam bërë se për momentin jam shumë i kënaqur për sot. Po do ka rënë, por në çmimet apo vjet tër bota jo tani. Kështu që e përgjithshme është mirë. Çmimet dihet që janë tani, është vit i ri. Prodhimet tona nuk shkojnë. Ja me 8 kivit këtu. Kam vaj ulliri 1 tonë në shtëpi se këtë njeri. Punojmë dhe nuk blem marim asgjë. Plerat ka vajtu me 110.000 lekë kujtali, prodhimi jo nuk shkon. Të tëra taksat, të tëra na bashkia të tokës të gjitha. Nuk le mas i gjë pa paguar, sa prodhime tona ka ngelu stoqë. Ja dhe këtu, po bredh pazar në pazare, nuk po shes dot. Kjo është Shqipëria, këtë dhe pranojmë dhe përbalojmë. Ja, punojmë, prodhojmë, në zirim këtu, i këmë prapë shpita një. Shtrenjë shumë, shumë shtrenjë. Jeli e së rritë shumë, e 8.000. 8.000. Po deshe. Që që të ta marë se zdenë, vjetë e me ullë. Shtrenjë shumë, shumë shtrenjë. Jeli e së rritë shumë, e 8.000. 8.000. Po deshe. Që që të ta marë se zdenë, vjetë e me ullë. Shumë të larta, kur yra supermarket, po la posë që me vete. Qa të bejmë? Ishin 8.000 lekë, pullat ishin 9.000 lekë. Ishin 9.000 lekë pullat. Ku se ka pojnë, ishin 8.000 lekë. Si kemi marrë akoma. Ska pojnë do mblim nëse a i mblidhet. Po të ashtu dhe... Po që të bëjmë? Ja, isha më së murë më vajtë 180.000 lekë i latëshet. I marova to jam me pompë, 200.000 lekë do vend të tjere. Ja, pensioni ka qesh, së marim do të mësh. Qa të bejmë? Shumë shtenë, së marim do të. 9.000, 10.000 lekë kilja, nda s'ka poshë, nda s'pullat, po e thëna se, së marim do të. Edhe mishin po bërë 10.000 lekë, kështu ke shumë e shtenë. Dhe të ardhëm, aj të ardhëm a kemi, s'kemi, sidomos fshatë njerë është bërë. Ta shi do mungoj ca gjera që në pa mësi nuk i marim. Si që kemi mbushur vit për vit, nuk i mbushim do të si vit. Qa të ardhë? Pension që marë unë, 120.000 lek. Me ato 120.000 lek do paguaj drita, ujë. O lere, në pa mësi. Kështë që gjenja është samë.